Edhe për shëndetje grupe, pak një pauzit shkurt. Kismet nesër, jenë apet në teren. A, edhe mirë më njësi. Në kumë edhe një mishem. Shkojmë për në qiflik, atje të kumë i mledhëm, i vazhdojmë të tje. A, edhe për shëndetje. Arianin. Arian, e këmë shohë pak live në TikTok. Oj, desme. Nuk nalë. Qëta është rëziki? Ajde. Qëta është rëziki? Tili për para, mirë. Qëta është termojnëka? Ajde.
Do është shumë ketë se u ka bo travë. Oj da, ne ishë, pa cigore. Čepe kupe beljov, gledajmo, ej! To ja, čet njeca taj, kraje ne ubitismo! Ajde, kur para, pa.
za glob kanal kaj. Kaip un kanal kaip. Чому таке? Каналика, проблема. Що це терма? Повели удос на окуметну терма. Що де є? Проблема є. Не сапшай. Что уж рок, что то уж терма. Ну що чліти паш, не я чий можна? Ну що чліти паш? Цілла. Моріки! Що це ти кури? Я вже на паску мачі на льот, то, знаєш? Ей, чи мазан дальна хто? Коло жінок. Чо, ведеш? Туди. Оп, де ж є? Ко? Хто ж бачила, та й то, що ти мене кажу діли? Що на кундея? Чи? Ти бачила? О, ме, провоєні ні, ремундалі й оті, так тєр сандалі. Ей, кука рок діли складу? Чи то ж дура? Валлай біля по.
Ej, zhanë se ka në ollë e ko. Hajde probate! Hajde mes! Me të kotër dhe Betëm kejt e gjema Do jesëm kejt i shikto Do lëpit Ajde, ajde O, mos që do jesëm kejt Mos bojë një trok, ej Shëndetje Allah Kino bjeshkën më të bukur Po mirë, fantastike Allah Suva planina Vetëm vejrës atje Allah Si ti mi të plen pak Ok, dago Zdrypni motorët! Epicast!
as pak. Das, që ko aki? Shumë të këtë të mërë. Hajde e për gasë pak e rikëpes. Rikëpes pak, hajde. Hajde. Be. Masë e hipër janë. A në qëllë bëqë? Pashë ku pimë basë? Në, masë e hipë. A që e për një pashë me tja shqipë? Masë da globish marketë. Valla, më vaj mas e hip të janë me qëta jemi, vaj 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 nga dole. A shka bim pun, farëzë për që e pëjshin? Aga, së ju ka bo shumë ketë, valla i bila së ju ka bo shumë ketë. Së lëmë hipën... Ti pashtë, Rike! Ti pashtë, që pashtë! Që t'i le qetëri trak t'i vajsh! E në uam, që t'i te motori pulit, te që... Batajshë në dojë. Bollë batajshë, ma kërë. Së nda zone për pak, o mirë. Së nda zone për pak, ma. Hajde së të daru. Hajde unë. Bravo Kuma. Thank you.
Due. Poi me fat, fat, fat. Ma turno. Vamo tronti. Wow, un bun de bani, da bun. Cât ne iep nică, haide, o, bagă. Dă-i ne fac. Haide, ia, te intra. Buoni track! Haide, bir, haide! Mal, să te atingi.